Do të vendosemi në Shkodër, ku siç na ka raportuar korrespondenti ynë atje Klodian Zhivani, disa programe dhe atje janë në rrezik. Po Klodi. Ardhit përshëndes, 895 studentë janë ulur sot për herë të parë në auditoret e Universitetit të Shkodrës për të nisur vitin e ri akademik. Janë rreth 60 studentë më pak të regjistruar sesa vitin e kaluar dhe këto shifra po reflektohen edhe tek regjistrimet ku më shumë se 10 programe studimi në Universitetin e Shkodrës rrezikojnë të pezullohen apo të mos nisin vitin e ri akademik për shkak se ka nga 0 deri në 6 studentë, degë si fizika, degët e historisë, të gjuhëve të huaja të frëngjishtes, të italishtes, apo gazetaria, biokimia dhe gjuhë letërsia nuk plotësojnë as numrin minimal të regjistrimeve duke vënë në pikë pyetje vitin e ri akademik. Në lidhje me këtë shqetësim, rektorja e Universitetit të Shkodrës, Raimund Akqira, tha se po pritet një udhëzim nga Ministria e Arsimit për të parë se si do të vazhdohet me këto degë studimi, duke qenë se një pjesë e tyre konsiderohen si degë prioritare dhe mund të ketë edhe ndonjë tolerim duke toleruar për numrin e vogël të nxënësve të studentëve për të nisur vitin e ri akademik. Ndërkohë edhe në Shkodër si në universitetet e tjera, degët më të kërkuara janë ato të infermierisë dhe mjekësisë, të cilat janë plotësuar që në raundin e parë. Nga Klodian Zhivani në Shkodër.